Mami, ç'bën, si je? Mirë të ke qenë, mami, ti ç'bën, si je? Ç'na gatove sot ndonjë gjë të mirë, siç e di vetë? Sot bëra kështu, moj, tepsi me oriz bëra, e me mish. Ça do bëja prapë? Ah, shumë mirë bore. E, tani dje kisha supë me oriz, sot bëra tepsi, po ça do bëjmë tani ditë për ditë ç'të gatuash, o mami? Be, pse apo do t'i prishi turit atij burrit tënd? Heme, jepja të të haj hivi. E moj vjerrë, ç'bën, si je ti sot, si kalove? Mirë me nuse, mirë. Ti ç'bën, si je? Mirë edhe neve, ja, sa hëngrëm tani, kisha tepsi me oriz me mish sot, e tani do laj enë. Eh, po ti dje nuk ishe supë me oriz me, sot na paske tepsi me oriz. Po mirë, dje kishim supë me oriz, sot tepsi me oriz, ç'u bë? Ku është e keqja, nuk e kuptoj. Ah, qyqja unë e korba unë, më ngordhi djali për të ngrënë. Kush më ngordhi për të ngrënë djali tënd? Sot i bëra tepsi me mish me oriz, dje kishte supë. Kështu ngordhin njerëzit për të ngrënë. Sa të vij te unë, t'i bëj ndonjë gjë të hajë, se atij i mbiu orizi në bark. Ah, mor djalo, ah. Po, po, kur të vij te ty, do haj qiqra në hell. Ik o vjerrë, se kam punë, tani kam për të larë pjatat. Ik, ik. Hajde, natë të mirë, u gdhifsh mirë. Ah, moj, ah, mirë, moj, mirë, ashtu, ashtu. Ik, ik. U gdhifshi mirë, xhan dhe juve, ikni. Ah.